Jemi në lotin e partë Elbasan Kastanës, ose ndryshe si që jemi mësuar tashmë të ajshuar në pjesë e koridorit të 8, dhe sot, para shumë pas një viti, jemi në pushtet e fillimit të shtresave asfaltike, apo jo? Po, jemi fillimin e shtresave asfaltike, kjo është shtresa e konglomeratit, pa shtresa e parë, ka një trasim më të madhe në material, se sa tjera, pa konglomerati është më i madhë, pasaj vjen binderi dhe pasaj vjen tapeti shtresa e konsumit, me atër shtresa asfaltike. Kemi bërë asfaltimin e gati 700 metrave të parë, 3.75 metra, po dublojmë kërsin me 3.75 metra të tjerë, në njërë të tjilë që kur të marim shtresa asfaltike që i mërojmë të kuesër për një hapë, të kalim trafikun i cili të është nga krau i rrugës të kështuës, të kalim në këtë krau. Me një herë në basit në barëve me shtresa asfaltike këtu ku ndodhe mi tani, atëre pjesa e rrugës të vjetër do të blokohet dhe trafiku do të kaloj mbi rrugën ku ne po ecim në këto momente dhe ndërko në rrugën e vjetër do të fillojmë të mbushim për të qelë nivelin në të njëti paka shumë në të njëti nivel me këta anë të postis dhe më pas me shtresat asfaltike. Është një punë që do përpjekje sepse pashë që kontrata përfundon në 31 mars të këti viti. Pra, diku për 6 javë në do të kemi komplet lotin e partë të autostradës të koridorit të 8, pra Elbasan Kastan, të përfunduar. Do të kemi të përfunduar pasi në vetë vete ka ngellë në pesë të shtresave asfaltike. Ka i segmenti që ne duplojmë rrugën e kërtuës dhe vetëm 1 km. Pasi të pasaj, nga trase e re, e kaluar për gjatë lumit Shkumbin, ku një vëllind ma punë e ka pasur mbrojtja lumore. Dhe ta të drejtën, pasi kemi trajtuar jo vetëm rrugën një rrugë, po dhe kemi trajtuar dhe lumit Shkumbin një ere mirë për shkëtuar që nga për vitet e të rrugës rrugës trajtuar lumit të pili në jetë për të këllit dëmë. Këtu jemi në rrugë atë me kërë të shikonë, pasi të një kilometër e kemi ndurë që i panë të kemë të dëmë e të kemë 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 të që filluam asfaltin, ndërkohë tek lotet e tjera gradualisht po punojmë me shtresën mbushëse, me vepat e artit, me gërmimet dhe me krijimin e pilotave te kura e madhe mbi lumin Shkumbin që na lidh me zonën e Murashit, që do të ketë një devijim të madh me një tunel për të dalë më tan zonës së Murashit. Këtu kemi filluar dhe me ndosjen e barierave, pasi për shkak se ne duam ta kalojmë në trafik të rrugë, duhet të kemi gjithë elementet e sigurisë gati dhe ndërkohë do të bëni të vendosni barierat edhe në krahun tjetër apo jo. Po, dhe për ta shikoni, ka një diferencë midis rrugës ekzistuese dhe rrugës në cilat ne jemi, pasi rruga ekzistuese ka pasur një disnivel dhe luhatje shumë të madhe në valzim. Kjo është vërtet sepse nga aty ku e nisëm inspektimin, diferenca ishte goxha e madhe, ishte gati një gjysmë metër i cili duhet të plotësohet, ndërkohë që këtu pothuajse vim në të njëjtin nivel. Ose madje rruga e vjetër është pak më lartë. Pra, nuk kemi bërë vetëm dublimin, po kemi bërë dhe regullimin e niveletet, pasi duhet gjenë se dhe jetë një rrugë një shpejtësie në kilometra në orë dhe 110 kilometra në orë, në basë të projektimit, automatikisht dhe cilë e dhe niveleta në njëtë të tjilë që të balonë të këtë shpejtësie dhe më pjesë problematika që nga sistemë makinë. Ka ndatë në shumë në tjesë? Në tjesë janë të abandë në muara, nuk i preko projekti dhe i kemi lënë me gjëndjen speciale. Në moment të aktuar, duhet veshtia e Elbasanit të marrë masa, pasi që nga ne edhe në shumë afërsi të rrugës duhet të vendosim problematika. Në këtë dhe në godinën tjetër të vendosim zhurmë bytësët, pra barierat anti-zhurmë, në tjetë që asë mos kryojë problematika në pjesën vizuale, po mos kryojë edhe problematika rrezikshmërisë pasi dikush mund të kalojë. Pra, që të vendosim pengesa barierat anti-zhurmë, në tjetë që dhe pas e trajtohen nga bashkia e Elbasanit për pjesën e vetër. Këtu si që shikoni fillim dhe dalim, pra, shtëpia që fillojmë dhe i largohemi trupit të rrugës ekzistuese për të rregulluar rrezën dhe për të rregulluar këtë rrezën për kaq pritës që kemi të lartë. Meritme të mira po ecet edhe në tre segmente të tjera. Gjithashtu po kemi bërë gati dhe shumë shpejt me atë projektin e bypassit të Elbasanit, pasi në vërtetë po bëjmë një korridor të 8 që nga çoj deri në kufim Republikën e Maqedonisë së Veriut, në krau tjetër kemi problematik të madhe në zonën e Elbasanit dhe kjo do të japë zgjidhje bypassit të Elbasanit. Jemi pritë të përfundimit të detajimit të projektit dhe presi financimit pastaj për të çuar përpara si projekt. Sigurisht duhet të thonë që
praktikisht ky lot do të lidhet edhe me 1 kilometër, i cili fillon nga përfundimi i këtij loti deri në fshatin Labinos Pusha, apo jo, që është pjesë e lotit të tretë së bashku me urën që kemi vizituar para pak kohësh. Megjithatë, ka një afat kur duhet dorëzuar kjo pjesa që e lidh me Labinon të Fushën? Pjesa që lidh me Labinon. Sepse nga Labinon të Fushën e futemi me projektin e bypassit apo jo. Ky ka një afat, pasi ka afat në 16 mujor që është e kontratës. Tjetër? Tjetër, por duke parë se është një zonë e cila po na favorizon tani lumi shkumbin, pasi nuk ka prurje të mëdha, kemi përqendruar me ritme që ta bëjmë gati shumë herë më shpejt dhe pastaj të fokusohemi tek ura, megjithëse është një pjesë më vete. Kështu që duam që minimalisht para qershorit atë ta kemi përfunduar edhe atë, pra, edhe atë kilometër që na lidh me Labinot Fusha. Në mënyrë të tillë që të gjithë aksi deri nga Labinot Fusha deri tek kthesat e para që dalin në Xhibrak, të jetë përfunduar, pra, gati 6 kilometrat e para të jenë përfunduar, në mënyrë të tillë që të japim në përdorim trafiku të gjithë drejtuese të mirë që duhet shkojnë në drejtim të lindjes ose anë tjetër pas nga lindja në drejtim të perëndimit nëpërmjet këtij korridori, pa haruar që i kemi lënë rrugën ekzistuese përdoruesve të gjithë zonave të banuara që janë këtu me dalje të dedikuara dhe me rreth rrotullime çdo segment në pikat ku ka pasur hyrje dalje. Pra nuk kemi trajtuar vetëm korridorin, po dhe rrugët dytësore. Pra që ta themi këtë dhe ta dim banorët e zonës, sepse patjetër të gjithë gëzojnë për rrugë të reja, por nga ana tjetër sigurisht zonat në të cilat kanë paskaluar rrugët kombëtare të vjetra kanë pasur akses të plot. Dhe sot kur përballen me autostradat, të cilat për arsye sigurie pasi kategoria nuk ka të bëjë vetëm me pjesën infrastrukturore, pra kategoria e një autostrade definohet edhe nga kushtet e saj sigurisë, jo vetëm nga gjerësia e rrugës apo nga mënyra se si ndërtohet. Kështu që ky është një problem që padyshim të gjithë banorët e zonave përreth rrugëve kombëtare e kanë, që pyesin se çfarë do të ndodhi me kalimet e tyre. Ne kemi marrë masat që gjatë aksit, pra Elbasan, Shaftan, ose korridorit të tetë, të gjitha zonat e banuara të kenë akseset e dhura, me gjitha të duhet kuptuar. Kjo është diçka që duhet të theme, pas të kemi polemika që vazhdojnë, si që kemi pas më bypass në Fjerit, apo si që kemi sot dhe në Thuman Kashar, që duhet kuptuar që autostradat e shtetësis nuk të japin mundësinë e akseseve ku të dëshirosh. Por duhet respektosh rregullat, të shkosh të afrohesh ku janë zonat të cilat kanë akses në trupin e autostradës së re apo rreth rrotullime siç e di më parë. Në ndërkohë si po ecet me lotet e tjera? Lotet e tjera kemi lotin e dytë i cili ka filluar punimet më shpejt se 3 dhe 4, pasi loti 3 dhe loti 4 në shkuan në fund të vitit të kaluar. Dhe tek loti 2 ne jemi duke ecur mirë, pasi kemi arritur gati mbi 30% të volumit të punimeve, edhe pse për një kohë 6 muajore. Dhe kryesisht jemi fokusuar te gërmia, pasi ndryshe nga ky segment. Ku duket më mirë mbrojtja lumore apo jo? Ku është mbrojtja lumore? Është trajtuar dhe është nga ky nga kjo pikë e deri për gati 2 kilometra është i gjithë lumi shkumbin i trajtuar me mbrojtje lumore dhe zgjidhje parlamentare e çdo problematike që mund të krijonte, pasi ne edhe me lartësinë e rrugës jemi ngritur në nivel të tillë që dhe prurin 100 vjeçar që ka pasur lumi shkumbin, jenë nën trupin e rrugës. Pra që rruga në çdo rast nuk afektohet, le të themi, edhe kur ka fryrje për shkak të shirave të shumë sezonal. Në pikën më të lartë tani 11 metra nga shtratin. 11 metra mbi shtratin, pra mbi nivelin. Nivelin e ekzistues sot. 11 metra mbi nivelin. Ndërkohë që pavarësisht gjithë shkaje, pavarësisht të shruajtur pra kjo lartësi, nga ana tjetër kemi një mbrojtje lumore të bërë në mënyrën më të mirë si pas studimit që ka qenë pjesë e studimit për ndërtimin e koridorit. Sepse është shumë herë e atakuar që duhet rrugët, nuk është vetëm rruga. Pati me vërtet ndërtojmë rrugën, por ka edhe një pjesë e madhe investimit i shkon mbrojtjes lumore, që i shërben atë rrugën për ta mbrojtur nesër, por nuk llogaritet asnjëherë në kilometrat që ndërtohet një rrugë. Ndryshe në segmentin e dytë ne kemi tipologji ndryshe, pasi shmangemi trupit ekzistues në krahun e kundër, pra fillojmë në gërmim në shkëmb. Nëse në lotin e parë ne kishim lumin shkumbin që na favorizonte dhe ishim jashtë trupit të rrugës pa problematika, nga krahu tjetër kemi dalë në shkëmb dhe në gërmim, për t'i dhënë atë rrezë që duhet në shpejtësisë së lëvizjes për këtë lloj. Ne kalojmë në krahun e majtë siç jemi tani, ndërkohë që këtu kemi punuar në krahun e djathtë. E gjithë rruga, përveç sigurisë rrugore që ofron të gjithçka tjetër, për shkak të rrezës që ne kemi hapur, është një rrugë panoramike tashmë. Është një rrugë totalisht me një rrezë tjetër. Nëse imagjinoni se si automjetet që duken
kalojnë në të rrezat mbyllur, ndërkohë që do jetë komplet një pamje tjetër e cila e bën rrugën edhe të sigurt, padyshim, por edhe panoramike, siç është rasti tani në këtë moment që duket komplet lumishkumbim përpara nesh. Komplet lumishkumbim në gjithë mbrojtja lumore e cila është në pamje në plan. Dhe përveç kësaj, mbrojtja lumore është larguar nga trupi i rrugës me minimalisht në zonën më të gjerë në 13 metra, që të kemi një barierë sigurie dhe nëse ndodh një herë ajo papritura e 500 viteve që mund të kapërcej lumi mbi barierat, ne kemi mundësi dhe përveç kësaj po i trajtojmë dhe skarpatat të gjitha me gjelbrim. Pasi gjithë skarpatat janë mbjella me bar dhe në zonat midis dy mbrojtjeve të fillojmë të mbjellim lisa dhe akacje për shkak se duke qenë pranë lumit janë pemë të tilla që kanë nevojë për ujë dhe rezistojnë në prezencë të lartë të ujit. Tani duhet të themi që kur të vi sezoni veror, kjo pjesë e vështirë e kalimit pra këtu në zonën e Labinot Fush do të jetë komplet e zgjidhur dhe ne do të jemi të gatshëm për të vazhduar me gjithë segmentet e tjera, siç ti premtove, një pjesë e segmentit tretë që është lidhja që bëhet nga segmenti i parë deri në Labinot Fush do jetë përfunduar për sezon, le të themi, dhe nga ana tjetër vazhdojmë me segmentet e tjera. Çfarë parashikohet me segmentet e tjera? Me segmentet e tjera ne parashikojmë që brenda periudhës pranverës të hapim garën për katër segmentet e mbetura, të cilat na bëjnë bypassin librazhit komplet dhe përfundojmë deri në bushtrisë. Për t'u afruar, po bushtrisë do të rrim 1 km larg, sepse jemi duke projektuar zgjidhjen e nyjes së madhe që do na kthejë në drejtim të qafës kanionit të Mnikut për me dalë tek pika e re doganore që krijohet me maqinën e tij. Është në tunel, e kemi thënë këtë, është në tunel, do punojmë edhe me palën e autoritetit rrugor Maqedonas për të dhënë një zgjidhje të përbashkët. Nga ana tjetër duhet thënë që sfida jonë më e madhe do të mbetet bypassi Elbasanit, pasi kjo autostradë do të zgjidhë gjithë trafikun, por për sa kohë krijon Hinkën dhe hyrjen direkte në qytetin e Elbasanit, nuk do jetë një zgjidhje e plotë, kështu që direkt në përfundimin të detajimeve në projektet, ne do jemi të gatshëm që të fillojmë më pas dhe të hedhim hapat për sa i përket buxhetimit edhe garës për bypassin Elbasanit, duke pasur parasysh se diçka shumë e rëndësishme që në zonën e bypassit ku do të ndërtohet bypassi i Elbasanit, ne kemi nisur punën për projektin e madh të pistës së Formula 1 që do jetë vendosur atje, pra një zonë ekonomike shpërthyese, sepse nuk ka të bëjë thjesht me një pjesë argëtuese, aty parashikohet që të ketë hoteleri, aty parashikohet që të ketë një zonë ekonomike bashkangjitur pistës dhe sigurisht të ketë edhe disa atraksione tjera si qendër ekspozitash etj. Për të qenë gjatë gjithë vitit e përdorshme dhe jo vetëm në kohën e garave, do ketë simulator për fëmijët, për të rritur, kështu që bypassi Elbasanit, me të vërtetë do t'i shërbejë gjithë Shqipërisë, po t'i shërbejë dhe një vepre të madhe ekonomike dhe kulturore, siç është ajo e pistës Formula 1. Okej, eturia duket shumë e mirë, koha po ju ndihmon, nga që duket këtë ditë, pavarësisht se javën e shkuar patëm shira, është fiks koha për shtruar asfalt, dhe shpresoj që gjithë javët e tjera, pavarësisht se pranvera unë shpresoj për anën energjetike që të ketë shira, shpresoj gjithashtu që në 6 javët e ardhshme ju keni mundësi që të punoni për të dorëzuar fiks në 31 mars ashtu siç e parashikon kontrata dhe më pas vazhdoni edhe në pjesët e tjera që janë shumë të rëndësishme për të përmbyllur. Shumë faleminderit për inspektimin sot, do të shihemi së shpejti.